Ç'është lumturia? Fjalori online, Merriam-Webster, lumturinë përkufizon si një gjendje të mirëqenies ose kënaqësisë, një përvojë të këndshme ose të kënaqshme. Filozofët lumturinë shpesh e përkufizojnë në termat e të quarit një jetë të mirë. Lumturia tutje është përkufizuar si një gjendje mirëqenieje, e karakterizuar nga emocione që variojnë nga kënaqësia deri te gëzimi intenziv. Në vitet e fundit, psikologët dhe studiuesit kanë studiuar njerëzit në mbar botën për të zbuluar se çfarë saktësisht na bën të lumtur. A janë parat, qëndrimi, kultura, kujtesa, shëndetja apo altruizmi? Gjetjet e reja sugjerojnë se veprimet kanë një efekt pozitiv në lumturi. Revista Yes doli me një listë strategjive të vërtetuara shkencërisht për të bërë të lumtur. Nuk është për të habitur që ato korrespondojnë mjeshtrisht me natyrën se si Zoti dhe i dërguari Muhamedi alayhis salam na kanë mësuar të sillemi, gjë që është një tregues i përsosmërisë së Islamit.